Shohim leadershipin e Partisë Demokratike që po ecën. Eni Ferhati na raporton nga atje ku ndodhet. Po Eni. Faktashmë nga pamjet që po transmeton Euronews duket se zoti Noka dhe zoti Bardhi që udhëheqin me sa duket një pjesë të protestuesve janë futur në rrugicën mes Ministrisë së Bujqësisë dhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Nuk dihet se kush do të jetë itinerari dhe ku do të vijoj, po themi, marshimi i protestuesve. Një pjesë e tyre janë duke qëndruar para bashkisë dhe ministrisë brendshme. Duket se nuk ka një organizim dhe thirrjet e tyre për të vijuar këtë marshim. Fatmirësisht nuk ka efektiv policie të cilët të kenë kërkuar ndihmë mjekësore në spital. Lëndimet kanë qenë të lehta, kryesisht të problemeve me frymarrjen, por edhe për shkak të trysnis nga bombat apo koktelet e Molotovit. Kemi patur edhe disa kolegë në fakt që kam shfaqur shqetësime për shkak të gazit lotësjedës, i cili është hedhur disa herë, pra është përdor kryesisht pranë selisë së Partisë Socialiste, ku intensiteti i hedhjes kokteleve Molotov ishte më i lartë, por dhe tek bashkia e Tiranës, ku po ashtu efektiv policisë patën probleme, pasi nuk patën kohë me sa duket të vendosin. Atëherë është e paqartë, ndaj thash, sepse tashmë grupimi që udhëheqet nga zoti Bardhi dhe zoti Noka kanë dalë sërish pranë Partisë Socialiste, ku gjithashtu, ashtu si kryeministria dhe Selia Mavi e Partisë Socialiste është kthyer në një skenë krimi, ku ekspertët kriminalistë po mbledhin provat pas djegjes pjesërisht të selisë Partisë Socialiste. E qartë. Jemi me pamje të drejtë për drejtë, ajo që bie në sy në fakt e ritheksoj është ndarja e drejtuesve të protestës. Shohim Flamur Nokën dhe Gazmend Bardhin, nuk dihet se ku është Edi Paloka me Belind Kolliçin, Klevis Balliun, të cilët përbëjnë një tjetër grup drejtues të protestës. Me sa duket është hapi tjetër i skenarit që mbahet në mënyrë shumë diskrete. Ai sa duket sikur shumë pak njerëz edhe nga drejtuesit e dinë këtë skenar dhe të tjerët vetëm zbatojnë apo ju shpaloset në momentin e fundit. Natyrisht që ka një vëmendje të shtuar, media ndodhet e gjitha në teren. Euronews Albania po e ndjek këtë moment të rëndësishëm për opozitën dhe për politikën shqiptare që në orën 17 me një transmetim të dedikuar të drejtë për drejtë. Janë 7 dhe 8 grupe xhirimi në teren në 8 pika të ndryshme të bulevardit të Tiranës dhe po sjellim tek ju atë që po ndodh faktikisht. Deri tani për fat mirë ka vetëm dëme materiale, disa të plagosur. Pritet për të konfirmuar se si është gjendja shëndetësore e zonjës, e cila gabimisht është goditur me lëndë të ndezës së Molotov, ndërkohë që situata e policëve të goditur ka pasur vetëm plagosje minore për fat mirë. Pra deri tani kemi të bëjmë vetëm me dëme materiale. Momenti më surprizë ishte momenti kur protestuesit hynë në një rrugë e cila nuk ishte e bllokuar, por pavarësisht të gjithave dhe qytetarët të cilët ndodheshin nëpër automjetet e tyre për punë të ndryshme nga ajo e protestës, përsëri me qetësi kanë qëndruar dhe nuk ka patur asnjë përblasje mes njerëzve. Ardit Hoxha na bashkohet, po Ardit. Ardit. Cilido nga gazetarët që mund të jetë në teren, mund të sjellë informacion më të saktë prej andej, pavarësisht se në kohë reale ne shohim përmes videos gjithçka që ndodh, shohim që protestuesit po ecin, një pjesë e tyre po janë drejtuar, nuk kuptohet në fakt se ku do të shkojnë. Nuk po e kuptojmë qartësisht se ku do të konvergojë dhe ku do të jetë finalja e këti momenti. Ardit Hoxha na thotë që do të zhvendosen për para parlamentit, presim për të parë se ku do të shkoj turma e protestuesve me leadershipin e saj në krye. Nuk e dim tani se si do të eci më tej kjo protestë, e cila ka nisur që në orën 18 e pak minuta. Vazhdojnë er pasere të dëgjojmë lëndezëse të cilat shpërthejnë, kapsola.